Mirë mëngjes, Qëndrim. Nuk e di nëse ra dëgjon. Mirë mëngjes, Qëndrim. Mirë mëngjes, Ariola. Mëngjes. Arioni, jemi të dy Ario këtu në studio. Ku ndodhesh aktualisht, Qëndrim? Je brenda ambienteve të shtëpi? Në ndërkohë që ju më shihni prandaj. Po. A je brenda në shtëpi tani? Po, unë jam brenda, po, jam brenda në shtëpi, jam brenda në shtëpi. Ke lëvizur, je në Shqipëri apo je në Maqedoni tani? Që po flas. Jo, unë jam në Maqedoni, mbiles kam gati sot 30 ditë po bëhen që jam me prindrit në fshat, domethënë kam marrë në shtëpi fshat. Ngujuar, po fshati është më interesant ti ngujimi se sa qyteti. Jashtëzakonisht më interesant. Të paktën në fshat, edhe sikur të dalësh pa leje, nuk është se takon shumë njerëz apo jo, ke vetëm natyrën në rrethë pryqar. Në fakt kështu është këtu. Ne se tash tani ka njerëz, sepse shumica e tyre që janë ngujuar kanë gjetur mënyrën ose mendojnë se është më mirë fshati dhe kanë ardhur. Fshati përgjithsesi është oporri, është natyra që të jep disa mundësi më shumë se sa qyteti. Që ne këtu në qytet nuk po i kemi edhe aq shumë. Këtu në Tiranën tonë kaotike e cila duket sikur i është rikthyer hera herës edhe ritmeve të veta. Qëndrim, ti pse vendose që të karantinën ta realizosh në Maqedoni, sepse doje të ishe më pranë familjarëve apo sepse të kishte lodhur boll Tirana? Jo, unë thjesht isha në këtë periudhë duke punuar, sepse kisha filluar provat në teatrin e tokës. Më kapi kraqëri, me që më kapi kraqëri, vendosa që të vija këtej në fshatë, sepse normalisht ta është njerë. E kisha parasysh që kjo nuk e dje që të zgjasi, ka që sa zgjati, po me doja që ishte mirë që kalonë që të zgjati. Nuk e kishe parashikuar kështu. Mirë, duket sikur e gjithë jeta ka ngrirë, edhe teatri aktualisht, nuk e dini se më dëgjon, edhe linja ngrihur. Në këtë moment të flasim vetë tani. Jo, po mendoja që duket sikur edhe teatri në far forme ka ngrirë, në sensin që të gjitha planet edhe shfaqjet që ishin menduar të realizoshin, që Ndrim më konfirmon nëse më dëgjon, tani më janë anuluar. A është menduar në një formë se si ju të vini një prapë të publiku, sot kishim Isida Molla Jumerin soliste e teatrit të operës dhe të baletit, e cila po në të regonte që në fakt kanë gjetur një formë interesante të të qasurit online të publiku. E keni menduar edhe juve ndoshtë atë teatrit, a jeni në komunikim të vazhdushëm e njëri tjetrin? Them drejtën në shofë që teatri kombëtar në Tiranë ka marrë një iniciativë dhe është iniciativë shumë interesante. Pra, është një ide perfekte me një lloj shfaqje online që është dhe shumë më të goa. Teatrë tjera dhe teatrë të përbot kanë vendosur që dhe po shofë që po shfaqin shfaqjet e tyre online. Në ndërko, unë po vazhdoj provat online dhe një pjesë të provave online shkojnë, më thënë, transmitohen në internet, shifën, pra publiku ka mundësi të shofë se si po zhvilloj provat. Pra në një farë mënyre, si kur po shë publiku një backstage të një spektakli. Po. Dhe më thënë, teatri ose artistët në një loj forme apo një form tjetër i kanë gjetur mënyre dhe tyre për që tjesë asaj që quhet marrëdhënie me publikun edhe në këtë loj karantine. Dhe kjo është gjë interesante. Regjizori në teatr, përmendoj edhe në film, ka si objektiv të zbuloj gjëra, të sili gjëra të reja. Besoj se mund të jenë dhe njerëzit kreativ në këto lloj kushte duke zbuluar mënyra të reja për të komunikuar me publikun? Besoj se po, të më kam përshtypjen se nga nevoja po shpiken në ca forma të reja, dhe ndoshta do mbeten në disa forma. Për shembull, kjo prova online e pjesa që quajmë ne pjesë tavolinës, ndoshta do ta shih që është provu, pavarësisht problemeve teknike që janë shfaq, të mbetet si një variantë që të vazhdoj më vonë edhe pas rikthimit në jetën normale. Çfarë shfaqje është kjo për cilën po punoni? Unë jam duke punuar të shih për operën për Tre Grosh, është një tekst i Bertolt Brechtit.
është një shfaqje cila është më afër musicalit sesa një shfaqje formale dramaturgjike. Me kë po bashkëpunon aktualisht? Nëse mund të zbulon diçka. Në teatrin e The Talks është një shfaqje që ka mbi 36 personazhe, domethënë kam 36 veta dhe kjo është një lloj, më thoj zavështirësie sepse është edhe masive për me punu online, po ja dalim. A të po mendoja të manaxhosh 36 veta online do të jetë sfidë shumë e madhe. Po përpiqemi të ndajmë grupet, domethënë nuk kemi grup më të madh se sa 10 veta, edhe i ndajmë grupet mbas skenave që po punojmë. Ka vështirësi të veta sigurisht edhe kjo periudhë, të cilën ti po e kalon si konkretisht përveç se duke realizuar këto kurse online, po themi apo këto prova online, çfarë bën tjetër për gjatë gjithë ditës qëndrim? Në fakt, më shkëthyër, në një lojforme, më shkëthyër rutina që kam pasur në kohën e studimeve në raport me leximin. Pra, që kur kisha mbaruar masterin, nuk kisha patur kohë të lexoj kaq gjatë sa lexoj tani. Pastaj, profet online, janë, vazhdoj edhe mësimin online, edhe në Akademinë e Arteve në Universitetin e Tovës, kemi ato orët që i bëjmë online, kam atë shëtitjen time të përditshme këtu në malë, i kthe prap, vazhdoj prap lëndimin, do të thënë... Pra shumë largë dhe... emri tënd, se emrin e ke qëndrim, po vetëm në vënd nuk ri. Por gjithë si të drejten, po e përballojmë karantinën në shumë... Për mendimin tim është një formë normale për përballimit karantinës. Unë nuk është se... Nuk është se... jam tipë që... nuk kam ndëjtur me veten, do të thënë kam qenë njëri që edhe për pare se sa ndodhi kjo, kam patur atë kohë time ditës, kam ndëjtur me veten, qoftë edhe për arsye kërikuse, besoj që nuk, përveç rutinës e marrëdhënies e punës nuk kanë ndryshuar në marrëdhënien time me mendimin edhe në atë psikologjinë time të mendimit diçka. Në përgjithësi, si është gjendja në Maqedoninë e Veriut për sa i përket përjetimeve të virusit? Kam përshtimin se është një... Sa ty në fshat nuk besoj që ka arritur koronavirusi largë o zot, po... Po, jo, këtu, dhe mëndë, jo, që shërë se edhe në qytetin tim nuk ka ardhë akoma, si qytet, dhe mëndë, por them që është gati e njëjtë me Shqipërinë. Ndoshta këndejnë maqenirë janë bërë më shumë teste se sa në Shqipëri, po është e njëjta, edhe masat po shkojnë. Po ti vetë, je i friksuar ose ke përjetuar keq këtë periudhë, apo? Jo, të them drejtën, nuk është se kam qenë i friksuar në fillim. Në një moment caktum kur unë mendova se mund të bëjmë halka e zinxhirit që të smuret dikush tjetër, aty kisha një problem me marrëdhënien time me ndërgjegjen pastaj. Nuk e besoja që unë mund të jem i smur dhe mund ta kaloj normalisht sepse nuk shihet me as rrezik, po nga ana tjetër gjithkohës do kisha probleme me ndërgjegjen qoftë edhe një person tjetër ta merrte nga shkaku im. E kjo ishte edhe arsye pse u ngujova thojzat. Në atë periudhën, në atë 5 ditët përpara se sa të fillojnë në masat, kishëm një ikje për në Turqi në festival me Dr. Schuster, që faqe e teatrit Korçë. Dhe do të thënë në atë momentin e fundit e anullova, sepse e parashikoja që pas këthimit tonë për atje, që të ndodhte pas një afe të duhe që të nështërëshëm karantinës, edhe... Preferove më mirë të qëndroje i sigur të edhe për njërëzit që të rëthonin. Pikërisht një ditë për para se sa do këtheshëm ne për i Turqie, u vendosë regula e orës policore, tjera këtë në më qëni. Dhe bë mirë pikërisht. Në limite, me pak fjalë, në limite. Një pyetje e thatë, por që me besoj me interes, nga ana ekonomike, si e përballoni ju si artist një stop të atil? Pra, unë di që në përgjithësi teatri jeton në përmjet të ardhurave që sjellin vetë shfaqet, apo jo? Unë them që ashtu si në gjithë sektore tjera dhe në fushën e artit do ketë problemet e vetë nga ana ekonomike kjo. Do shkurtohen projekte,
Dhe sidomos për artistet e pamvarë ose independent, janë, do me dhënë që punojnë me projekte, do jetë një periudhë vështirë që shpresoj që shtetet tona, që Shqipëria, që Maqedonia, të hartojnë një lloj pakete ekonomike për këtë pjesë, sepse gati gjysma e vitit, do me dhënë, po ta marim, po ta analizojmë pamvarësisht se jemi një muaj në kujuar apo dy muaj, në repertoar artistik dhe në projekte artistike po shkon sezoni parë, sepse ne në qershore mbyllim sezonin artistik dhe rikthehemi në shtator, dhe kjo periudhë në thojza dhe jetë e vështirë për një pjesë të artistëve që janë artistë të varur për profesionin ose për fushën cilën veprojnë, fushën e artë. Po, përsa i përket publikut, a mendojnë që do të dëmtoj pak audiencën që vjen në teatr kur t'i rikthejmë jetës normale? Them që në fillimet e veta më varë se si do shkoj çështja me koronavirusin. Në fillimet e veta edhe mund të ketë probleme, sepse normalisht ne si do që të vi puna, ne kemi komunikim masiv me publikun, pra këtë ne do të vinë në përsalat, në pushën salat me njërës. Dhe kam përshtypjen që kjo lloj situate me këtë virus, në thojza do të lejë ca trauma vogla për një periudhë caktume në popull që do ketë problem të ubimet masive, prezencën në vëndet ku ka më shumë njërës, dhe kjo besoj që deri në shtator do ketë disa probleme. Pra, parashikoj që sezoni në gjakë artistike, për të këtuar në formën e një më normale do jetë shtatori. Do të gjende forma alternative dhe të zhvillohet teatri në një pozicione, në një location tjetër ku të mos jemi kaq pranë pranë njëri tjetri, se teatri ka qënë dërë të prekurit e parë, po themi përsa i përket koronavirusit që umbyllën me një herë, sepse njërëzit shkonin masivisht në vëndet të umbyllur, kështu që detyrimisht ishte... Kinemat, ambjentet, teatri, po. Kështu që detyrimisht ka qenë e bllokuar. Megjithatë të ti the shtator, dash zoti të përfundoj gjithë kjo situatë në shtator, se çfarë nuk po dëgjojmë kështu. Do përfundoj shumë më herët. Unë them që në shtator kemi një gjendje shumë normale në raport me teatrin, po unë them që sigurisht do përfundoj. Letë shpresojmë. Ndërkohë për shfaqjen për cilën po punoni tani, është menduar se si do vjetë në skenë, apo se kur do vjetë në skenë, se ju vërtet po bëni prova dhe po punoni për të, po si do jetë vazhdimësia? Ideja ime, ose ajo që ka ne po mendojmë, është që në momentin që fillon lirohet gjithë gjëndja, po themi. Karantinë, gjithë gjëndja. Ne të vazhdojmë me provat dhe të bëjmë gati shfaqjen, pastaj kur do që të kemi leje për të shfaqur për publikun, të fillojmë të shfaqim. Ashtë i shfaqje masive dhe nuk, të përta në fillim, fillova të mendoj një variant, mos po gjej një variant të shfaqje në zonat hapur, ashtë i shtate dhe ju, në teatr jashtë, e tjera, por vetë koncepti i shfaqjes dhe vetë teksti i shfaqjes nuk të lejon që të dalësh nga skena. Dhe të largohesh nga skena e teatrit. Ndërkohë që pa tjetër që mund të ketë variante tjera të teatrit tjera ose rizortit që ti mendojnë të rikonceptojnë shfaqjet e tyre, që të dalin nga skena e teatrit dhe të japin shfaqjen në ambientet hapura, duke u përshtatur. Në të gjithë kohën që ke marrë për të lexuar libra të ndryshëm apo vepra të ndryshme, ke pikasur ndonjë tani më që mund të kthehet në projektin e radhës? Po tjetër. Kam disa tekste tash të radhës dramaturgji, të cilat i bëj gati dhe po më duket e vetja si një, domethënë si një kohë në cilën kam patë mundësin për me bë vetës gati gjëra. Sepse vitet e fundit kam qenë ingërku kuptimin që kam patur projekte vazhdimisht dhe të shi po marë mas 4 viteve. Një fazë rigeneruse, le të themi, është si fazë rigeneruse edhe për fantazinë, edhe për mundësit për sjellë gjëra të reja. Përgjithë si unë jam rikthyer, në këtë ditë jam rikthyer renesansës. Dhe një ndër arsye pëse jam rikthyer në sasë, Jola është edhe arsye pëse mendoj që
kam bërë një analizë shkurtër me kohët në letërsi, dhe ka qenë një periudhë ngjashme, në shekullin e 13, ishte smundja e murtarit zez. Po. Ka shumë një smundje virale si do të thonë shumë më e vështirë se sa po, shfarosi pothuajse 50% të popullatës, po. Po. Dhe po mendoja që direkt sapo arriti popullata ta mposhti atë smundje në fundin e shekullit 14, do të thonë që u kalua si smundje në ndërkohë. Po i riktheshe normaliteti, po. Normalitetit lindi për mendimin tim periudha më e mirë, periudha më perfekte në letërsi si kohë. Pra lindi humanizmi dhe renesansa, ose më saktë lindi renesansa, shekullin e 14. Pra lindi një frymë humane në popull, një frymë humane në popullsi, lindi një frymë humane në letërsi, lindi një frymë humane në marrëdhënieve profesionet. Pra një pjesë e mirë e profesioneve humane lindën direkt pas kësaj periudhe 100 vjeçare. Si shtuhet, pas çdo lufte ka zhvillim. Dhe kemi cilësuar si luftë dhe ne këtë, kështu që shpresojmë që të jetë e tillë pas kësaj situate të ketë një zhvillim të jashtëzakonshëm. Jo, mendoja që nga këndvështrimi njerëzor dhe nga këndvështrimi human, tek vetë populli kjo lloj periudhe, do nxisja të bulxat e rikthimit tek qenia njerëzore më shumë se sa te sipërfaqja me të cilën jemi marrë goxha vitet e fundit. Dhe shpresoj që edhe në letërsi, edhe në dramaturgji, po në gjitha fushat e krijimtarisë të sjellë një frym, një rigjenerim, ndoshta edhe një frym të re. Po krijuese e cila do marrë përbash qenjen, do të thonë, prap kemi një comeback të humanizmit dhe renesancës sërish, ose një rikthim, nuk e di si ta quaj. Më pëlqejnë shumë këto diskutimet me ty, ku flasim për artin edhe e humbasim pak nga realitetin në cilin jetojmë edhe nga karantina që e gjithë bota është aktualisht. Qëndrim, ne të falenderojmë shumë që ishe me ne, edhe që më në fund e realizuam një lidhje së bashku. Dhe shpresojmë që t'i kthejmë normalitetin që do të kemi në studio. Pa tjetër, shpresoj që shumë shpejt t'i kthejmë realitetin dhe për projektet e radhës të jemi në studio. Faleminderit shumë juve për lidhjen. Faleminderit. Faleminderit dhe të përshëndesim.